die hier gerät, ato shpejtësit, ato sifatet që vijnë prej dushmonit tënd. Që Allahu na ka thonë në Kur'an, na mëson na tregon ja Allah. E neve na duhet vllaznive dhe motrave, e unë kisha këshillu kështu. Ata që kanë qefina, së më shelerëve, shelerë. Ju kisha këshillu, ata që kanë qefina në shtëpi, me qelë qefinin, me qelë pipakos, edhe me një yll, hol. E valla, Allah ju shpërbleft, pi bëjme të më shkurt, më kujtu puna avarrit, puna e qefinit, puna e vdekjes. Këto në përëndim, nuk me thonë për në Kosovë, se nuk e më konë që zdi sa vjetë, ama në përëndim është interes avarrit, pra me kujtu vdekjes, kurse këta në përëndim, kurse tash edhe krejt bota ka marrë kulturën e përëndimit, i bojnë varrit në fundë. Qytetet, qytetërimet e islamit, aty ku dominon islami, o sunet Rasulullah, në qendrë qytetit më konë varejzat e muslimanve. Kur kanë pyjt, kanë thunë, kemë bivanorë të me varejzave, edhe e merë dunion ma lirë, i mënyrë ma ndryshë. Dhe më thonë, o sunet Rasulullah, vendosë, se edhe fëmija, edhe shoqja, edhe familja, ka bëllëki, e din këtë person kjo t'i vendosë. E ka kohën filoni me fa namazin, e ki kot pe thirti me trasht, në do rast dhe, kur jetë të fol me dikonin, a e nare që shtu, edhe atër, më thëtë po për të pyjë të një,